Hotel Mediterraneo, në Ulqin. Këta pak që po e shihni, janë për musafirin e radhës cilin e kom, po në anën tjetër musafiri është në dhomë. Edhe e din deri diku që e marrë, po nuk e din tamam saktësisht që unë po shkoj qetash në dhomë. Numri i dhomës 13. Me qillu e premte, edhe me qillu letri vula mrenda, atë çka bëhet. Service room. Servisi dhomës. Oh, me kafe. Oh, Përshëndetje. si jeni? A një mirë. A të ndihmoj? A je vet? Veç të këshyri ajo mi vymë. A je vet? Vet jam. Okej. Vidve, që kjo është me pamje kalete, tamam qysh është. Tamam qysh është po do këtë. Më edhe në me gjitë syzat. Po definitivisht se kena killin shumë fort. A, inshallah, kafen ja kom dalë, e di që nuk je marakli i kafes, po Qafe. qëto, nice, nice. Qysh je? Pamja ka ledri. Definitivisht shumë, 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 shumë një ambient i mrekullueshëm. E di që je lidh shumë me këtë Ulqin. Po, jam lidh shumë me Ulqen. Pi fëmini jam i lidhun me Ulqen. Pej një vjet kur i kom, çdo verë kom ardhë ka 2 muj kom nejt, te sa jam bo zezak. S'kom dal pi, s'kom dal as pi ujit, as pi dillit. E, periudhën e fundit u lidhe aq ma tepër ndoshta edhe me mbramjet, me koncertet, me gjitha ato të cilat vazhdimisht po je prezent edhe në anën tjetër, po është një rmuj kogja e madhe, po tash kime pas edhe një vull që tojnë edhe ma të madhe për shkak se 30 vjetorit u ka bo tamon qysh ki dasht. Po edhe Surprizë kështu e pa planifikuar. Gati gjithë më ka ra me prit ditëlindjen në Ulqen, se gjithë kom ardhë në pushim në Ulqen edhe më ka ra me prit ditëlindjen këtu. Edhe që kjo e fundit që kem njëra prej cilave s'kom e harru kur, kalu shumë mirë. Edhe jam një farë mënyre i lidht me Ulqen që ashtu. Një farë gjys ulqinoku jam. Unë thash të tërgit në derë, numri derës 13. E premte me bo me qillu, e ledri vula mrenda çka bohet. Kur gjësh. Diçka mirë, se zakonisht presin Mirë, po. horror, diçka mirë, kundërta. Është shumë interesant se edhe unë jam i lidhur shumë me numrin 13. Është shumë interesant, gjithmonë mirë më del. Moca me ta pre rrugën. Ndoshta pse i du macat edhe gjithmonë diçka mirë më del. Unë kthena drejova për mas, sillna njerë tu, edhe po vego. Ledri, faktikisht s'na ka ra mu taku për shkak që në anën tjetër ki punu kogja shumë edhe ki pas angazhime shumë të mëdha sa i përket projekteve. Më me thonë që projektet e fundit qaq shumë që u realizun edhe qaq shumë që kanë dhezë në anën tjetër që janë prit, se cila ka një mesazh në veti. Po, do më thonë, kanë dalë prej, për mrena një mujës, kanë dalë katër klipe të reja. E kemi bo njënën me MC Kreshën edhe Lyrical Sun, në album tëne, e kena bo për dashnin ndaj hip-hopin, ndaj kësaj muzike, që e kena, është një këngë shumë e mirë, një kujtim shumë i bukur që e kam me ata dytë. Mas nej kanë dalë dy këngë me Florin, Beautiful, që është bo për një auz tjetër. Pak prekse, po një këngë shumë e bukur me një kuptim shumë të mirë. Edhe ajo nuk ma la me kuptimin e kundërt. Ajo Beautiful fol për brendësinë e bukur, ndërsa kjo tjetra që e kanë jashtë dokën mirë, po në brendësinë nuk e kanë të mirë. Edhe gjithashtu edhe kënga me Besnikun, dy po dyshin, që është e ka emrin e premte, e cila e premte nuk është veç dita e premte, por një farë mënyrë është simbolike ditës tem, ka ardhur dita jem në farë mënyrë. Edhe qëto janë kon projektet e fundit që i kom bo, jam shumë kënaqur, ka nis shumë mirë. Ka nis shumë mirë dhe janë prit shumë mirë edhe në anën tjetër unë nuk e di kush a ka mbet pa i bo share. Faleminderit kejve për support. Edhe normal që të bën ty happy kur ta bojnë share edhe. Të shkruan dikush një koment bukur të jep. Ledri, po du më ndalë tek përpos projekteve këto, sezona e verës për ty, sezon bombastike, tash unë po them që një farë mënyre nuk ka ndonjë vend që shkove edhe që më thonë, valla, oh, pat, deri diku. Po, secili vend është full e ma full. Vera është shumë e qartë, vera, mezi s'presim me ardhë vera, se është shumë, bjen shumë me udhëtu, shumë me punu e krejt, po qaq kalon mirë se si lodhja s'vret hiq. Mezi s'pres me ardhë vera. Sonte për shembull jena në Ulqin, nesër jam në Durrës, mas nesër jam në Pejë edhe në Gilan, apo din, mas ne jam në Gjakovë edhe në Ferizaj, është hiq, s'ka mu nalë verës. S'ka të nalme. Gjumi po më duket në kerr po e bën. Kohën e fundit edhe po kom qef me vozit vet. Edhe po flej gjatë ditës, natën. Natën duhet. Okej. Ledri, po provoj kafen në anën tjetër, po du pak shkurt, do më thonë, ato pyetjet e stripa që i kom të samër një kafe me labin si vjet. Përpara, në shkollë ku e kon, unë e di që shoqet e klasës kanë pas se cila ka një leksikon. Edhe janë shkru, edhe të kanë shti me shkru në leksikon. A e mon men simpatinë e parë që e ki pas? Simpatinë e parë? Po. Që të ka pëlqy në e femër për herën e parë që e din që Në klasa? Klasa, në qerdha. Me thonë emnin a? Jo, më se atu në dashtu jetë. Po e mojnë men. Kom pas në klasë. Në klasë e ki pas. A ki po mu për asaj kohë? Po më ne kom pas tash një ditë, e kom shumë, shumë shok kështu. Na ka me që është një shumë, qa, as jena puth, as kur të ka pëlqy. Shkollë, shkollë, po. Ledri, si thmi, imagjinata është dhe më thonë që gjithmonë një shtet njeri e ka ëndru. Cili shtet e i ka qenë? E ka ëndru me pa? Me pa. A, Amerikën. Amerikën. Ku shkove për herën e parë në Amerikë? Për shkova për herën e parë në Amerikë, në shtapi veneve të vetme që jam ni masin në shpi. Se di pse. Diçka më tërhek që atje. S'kisha shku me jetu, po nëse dikun kisha shku me jetu, në ashta i shku në që atje. New York. Cilin vit nuk do me kujtu heq, do me thonë, sa i përket ledrit edhe dashnis? Dashnis? Cilin vit krej? Krej vitit i ki pas të mira, nuk ka vit keq. Kejt i kisha kujtu kështu në ja. Cili vetëm ma i miri për ledrin? Ma i miri? Gjithë, për mua gjithë viti ardhshëm. Gjithë viti ardhshëm. Më kujt vitin e kalum. Kështu që viti që vjen. Viti që vjen. Si vjet o viti ma i mirë. Njerë për njerë. Çdo vjet e di që çdo vjet, okej. Ledri, unë e di që viti ma i mirë njerë për njerë se kom punu pak ma shumë, po vitin e ardhshëm kom punu edhe hala ma shumë. A ki mendu mas krejt këtyre koncerteve që ki edhe me pushu? Po, gjithë me shku në pushim. Gjithë me shku në pushim, po edhe, po një diçka që mu, që po kom qef me bo, qëtu në hotel Mediterraneo, po kom qef edhe në shtator, tetor, edhe në nëntor, po edhe dimnit e di që në Ulqin bëhet shumë mirë, kur bjen shi, pa më no që të pamje, kur bjen shi dimnit, gjë ma bukur për mu, me shkru tekst qatë kohë. Tamam frymëzim, do të thonë, tamam frymëzim. Ledri, unë e di që na kena më taku sonte bashkë në Allegro, edhe mas asaj na ves qysh kalove. Oh, pa ndje, shumë, tash bi u kalë shumë se kena me kalu. Nice. Sonte ka me konë rrëmuj, unë definitivisht po them ka me konë rrëmuj se është ekipa. Ekipa shumë e fortë, sonte jena me Florin bashkë, kom një shok shumë të mirë. Edhe Klajdi është. Edhe Klajdi, po gjithashtu, po me Florin për shkak se që i kemi bo edhe kongë bashkë, kena mi prezentu për herë të parë, kena mi knu bashkë. Edhe u kon një qas një knaqësi e madhe gjatë kohës prej se i kena bo kongë, qaq kanë ecë mirë senet, pa që mezi s'po pres me pa qysh po shkon edhe mbin. Është hera e parë sonte bashkë se Po, hera e parë. Jej. E di që ka me kon nata ma e smooth po më do. Këtë i thirë. Hajde ne. Jo. Po i them, rrini bashkë me ne. Okej. Ja fillum me njonin prej kongëve, edhe pse nuk e paralajmërova, do të thonë që Ledrin e kam, po ja fillum me kongën Beautiful, kurse këto momente po shkojmë me kongën apo him. Në Instagram po hi po më duket, a ti në Instagram dikujna. Edhe me njëherë pas kangës shkojmë te vendi te Hollekës. Po. Faleminderit shumë që gjithë e ku me ardhë me na vizitu, edhe edhe ti e sonte me neve. A ke na bu gati vend. Po. Nice. Deri, thanks shumë. Faleminderit shumë. Hajde sa me gzimo hajde Ta kaloj pesna. Hajde sa me gzimo hajde Ta kaloj pesnate. Oj Lulia jo. Kush na ka inati. Jeti pane. Me në fundja fute me të stane. Nëse ke me nusa kru pane. Shumë ti ke gabu, jo, më shumë. Ta të shumë mami, mami ta të shumë. Po s'ku për mami, po për ty respekt. Nuk e pak mami, se ai më do. Qa do të për mu, qa do të për mu. A unë edhe një zhurëm edhe ma po dhe për fjorë më ma jesu. Faleminderit teve që keni ardhur, jeni ma qartë në botë ajo. A të shojnë alo ma nalë. 3, 2, Hale, nu, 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 la, la. 1, 2, 3, shko, ajo rruba. Nëse ja do, nëse ja do. Nuk kam për të nalë, mu do ta boj, ti do ta boj. 3, 3, 3, ajo rruba. Nëse ja do, nëse ja do. Nuk kam për të nalë, mu do ta boj, ti do ta boj. Kur i vjen, kur i vjen, kur i vjen nga qyteti, krejt kjo është nalë, i bën për veti, ku të bërë i dalë, po mos so come again, come again, come again, drejt me një tim, come again, come again, shtymë një me ne, nëse vjen, nëse vjen, s'ki më këthy mo, my man, my man, e ki ku, This up me one time, this up me two times, She's on me again, but she's gonna be mine. Bang, bang, she's on me one time, one time. Bang, she's on me two times, two times. Bang, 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 she's on me again, but she's gonna be mine. Bas! She's beautiful. And I'm in love. Ay, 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 ay. She's the one. Shabala you got. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. So let me So let me name it, listen, keep on peeping, I see. So let me name it, listen, keep on peeping, I see. So let me name it, listen, close a little towards me. So let me name it, listen, you be the strong piece. So let me name it, Na doke, na doke, yo, cry. My Shamune, it's the remix. Nëse doke, nëse doke, nëse doke, Thina të kjo tjetra, nëse doke, thina të tjetra. Shiki, sticky, makina ve sticky, Come cinta. Kam u kole sa e miki, miki Na pina veç miki. Trupin tën e kisha bo tatu. Qata unë e ty, like I love you. Ferëm qysh dush. Qysh dhe vale, qysh dhe vale. Ferëm qysh. Zastu ju kre, zastu ju me. Ferëm qysh. Qysh dhe vale, qysh dhe vale. Ferëm qysh dush. Zastu ju kre, zastu ju me. Yes, I love it, bust it down. Shpeshherë edhe një që e bëma me qef. Ty qona si hera më mund të qef. Okej, Ledri, përfundoj koncerti sonte. Edhe? Qullin abu, kja shumë mirë. Qa me thonë tjetër? Jo, kur gjë, s'ki qa me thonë, më u pa edhe vetë edhe kam pa edhe shikë. Një konë, nice, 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 shumë. Unë me nëzis pres me kalu që ka mirë në evente të tilla. Është një kënaqësi e veçantë.